një vit mua të gjithë stafit akademik të universitetit, ju administrativ dhe mënyrë veçantë që studentit. Dhe shpresojmë që s'ka më shpejt të kaloj kjo situatë në cilën po zhvillohet mësimi online. Edhe në këtë vitëri akademik, në vitëri do të vazhdojmë mësimi online, në komiteti eksperteve, nuk kemi në një njoftim për nërë prejre të mësimit për të këtëj në auditore. Dhe kjo bëhet në varsësi të curisë së mundjes. Mësimi online vazhdan, ne si universitet ishim para përgatit për këtë mësim online, në është në fillim të koordinuar me mësimin auditor dhe mësimin online. Pika e parë që unë kam marrë me marrën detyre si rektore është që kam vendosur IT-in për në çdo fakulteti. Tu vendos IT-ja për në çdo fakulteti është më afër dekanatit, drejtorit departamentit, administrat dhe gjithësi studentët. Gjatë kësaj periudhe ne kemi trajnuar edhe pedagogët për platformën. Me qenë se në kërku si që në thonë edhe herë tjera në ministria që mësimi online dhe këtë një platformë. Dhe në ISI Universitet kemi përcaktu këtë formën Teams, Microsoft Teams. Pra, pedagogët janë gjetur krejtë të pregatitur. Një punë të mirë dhe të lavdërueshme që meritan të vlerëset dhe të falenderoj edhe në këtë ditë që unë japë këtë intervistë, është drejtoria e IT-së, e cila ka bën një punë të jashtëzakonshme, duke i dhënë adresën çdo studenti për të lidh, jo vetëm në sistemin Teams, por edhe një adresë e-mailit, të cilën mund ta përdorim për çdo njoftim që ne mund t'ju mund kemi në drejtim të studentëve. Problemi i madh që ka bën IT-ja ishte për krijimin e këtij adresë e-maili, për arsye se vitin tjetër shumë studenta kanë përdorur edhe adresat private të e-mailit në varësi të vetë e platforme që kanë përdorur pedagogët. Kurse si me tash unifiku, kanë ne ndërë vonë, janë përgjigj e-mailave të pa fund të studentëve, sidomos të viteve të para, por edhe të viteve të tjera të cilët nuk ishin një adresë. Pra në këtë moment, të gjithë studentët kanë adresat e tyre dhe ne mund të komunikojmë për çdo gjë. Bazë relacioni që kena në departamentet, studentët, 75-80% ndjekin mësimin online, duke filluar ma leksione, laboratorit virtuale për ato fakultetit që kanë laboratorit, seminarit, po ashtu edhe praktike. Një punë që unë kërkaj ma drejturat e departamentit dhe ma dekanatet, me përcaktu studentët me listë cilët nuk marrin pjesë në seminarës edhe në leksion, po leksionën në tjetë edhe ashtë edhe fakultativ, po në seminarën laboratorit. Këtë evidencë se kam kërku në dy pjesë, po shumë studentat që mund kënë mundësime e njekë mësimin online, po për arsye të ndryshme nuk e njekë, dhe kategoria dytë ata që kanë qef me njekë mësimin, dëshirë me njekë mësimin online, po për arsye të kushteve nuk mundë. Atyrë, kur të akina të sot një evidentim të tjilë, atyrë dhe të vendosim si mund tjekë procedura për të student që s'kanë mundësi. Për arsye që kena pas një sigur case ishte në lidhje me mesatare. Për momentin, akum mas kemi një rezultat që do t'ullet mesatarja. Por, në ISI Universitet kena pregatit shumë programe të rria, bachelor, master dhe doktoratur të cilit kena apliku. Duka apliku në programe të rria, edhe në qovë se Ministria nuk mund të ullin këtë mesatarë, por ne të kërëjmë mundësi që të ofrojmë programe të cilit janë përshtasë me tregun e punës, edhe të thusht një shkut pak mos vira mesatarës që është për degjet e mësusis. Absolutisht nuk është celuj, unë kam jetën teme akademike, jam qysh 77 në Universitetin e Shkodrës, kam kuj studimit 4 vjetë, më ne kam bëj një vjetë studim në Tiranë, kam vazhdu kualifikimin tëmë, nuk kam asë një gjohë, asë nuk existane, jam mundësi që t'jetë një celuj. Bële të thush në shumitë sa pedagogve demokratë që cilët në këndonë shtetin maksimale, kjo ka të rëgu besimin që kam mund për me qu universitetin për para, po s'kam pare në tonë që mund të këte një celuj të praktisë. Socialiste, këtë e deklarat. Tarifa. Një për zhvidime dhe për ndryshimi e ftyrës që kohë universiteti. Pra, të ndijet si një qandër rëndësishma arsimore vërjore. Të pashkonojmë me të qitë pjeset e tjera në madhe, vështetlore, publike, tërbate, që. Pashkë bërë një diskutim edhe ne kena diskutum me ullë mërëna disa mundësive me lanë një impact sa dhe të pak në ulljen e tarifave. Edhe shpresojmë që dhe të ketë një ullje tarife po akten në drejtim të masterave shkencorë, me qenë se ata janë shumë më të shtrejtë se sa master profesionale.
kurse në lidhje me tavanin që ka ministeria, studentat është shumë ujtë për momentin, dhe 100.000 lekë në maksimumit për ta në vitin. Në që ose më provime dhe vazhdoj kja situat dhe në komiteti eksperte, pa atyre dhe provime dhe të bëhen online. Në rast punë, të po e të bëhen, në thonë dhe të vlave, të rektorati, dhe kanati, por gjithë mund dhe pas me ratime e Ministrisë Arsimit dhe të Ministrisë Shëndetësisë, komitetit eksperte. Por ju garantoj që përqesim si morë nuk është cenuar absolutisht, si me leksione, seminare, laboratura, ashtu edhe me praktikat profesionale. Ne kemi dhe që kanë praktikat profesionale, mund të marrë të desë mësusis, që ato akoma nuk kanë fillu praktikat, mund të bani semester të dytë, në që se gjana në këtë situatë, ne kemi bani një shkërës drejturisë rajonale në Lezhë, që studentët të zhvidojnë praktikat pranë zonave ku ata banojnë, duke pas parasysh që gjithmonë me jo kushtot kushteve të institucionit, duke një pedagogun e lecë, një qërës që, që i caktan shkolla dhe studentët dhe të ndjekën regullisht. Po asho kena dhe dihjen e infemjeri, që janë infemjeri, mami, fizioterapi, se aty duke si kur janë një dihjen infemjeri, po janë tri dihjen, mami, infemjeri dhe fizioterapi, ata aktualisht po i zhvidojnë edhe këtë marveshje me drejtorinë rajonale dhe me shoqatën alternative, por janë të zhvillu praktikat në zonë. Ata, një kësisht kërëjnë, në thonë, përvesh praktikis i vinë lëndim qanave shtënësore.